Njerëzit që ikën nuk harruan. Ata që u rritën larg, me gjuhën në shpirt dhe mallin në sy. Ata që mes borës, shiut e lodhjes ruajtën një copëz vendlindjeje në zemër. E tash, kur vera vjen, edhe ata vijnë, me valixhe që s'mbajnë vetëm rroba, por përqafime, buzëqeshje të munguar e histori që mezi presin të tregohen. Ata vijnë me zërin e prindit që nuk e ndjen, me erën e djathit të zier dhe zhurmën e qytezës që nuk harrohet kurrë. E kur shkelin në tokën e tyre, nuk janë më të huaj. Janë bij që janë kthyer në prehërit e më të dashurve të tyre. Mos i shihni si ata janë mirë jashtë. Jo. Ata janë ndërtuar me mall, me ndarje, me lot që kanë rrjedhë në heshtje, vetëm që një ditë të vijnë e të thonë, Jam kthyer edhe pse për pak, por këtu ndihem plot. E ju që jeni këtu, pritni me dashni, se diaspora është pjesë e shpirtit tonë.